arsyen për ta anulluar e ka pasur kryeministri i Kosovës, për vetë faktin që kryeministri shqiptar dërgoi në Berlin dhe Paris një draft statut asociacioni, cili ndërhynte në pazarin që ka Kosova me Serbin rreth njohjes. Domethënë, gjithë që 12 vite Kosova dhe Serbia negocojnë se me çfarë do ta këmbejnë njohjen e Serbisë për Kosovën, me një nivel të caktuar të autonomisë së Serbisë në Kosovë, por që nuk vjen në pazar sepse Serbia kërkon një autonomi të tipit të Serbisë në Bosnjë, kurse Kosova shumë më pak është e gatshme, jap shumë më pak se kaç.